kanë ashtet, s'ka kur alë mëri. Reagoj Ilhami me në fund. Kusha aja e që pojim TikTok, ha është? Po, në sezon ditë jena kom bashkë. Po e di. Ja, në zemër shumë, shumë personi mirë është. Si guma e audios të ime, boost. Ja, pa është. Ja, ja, ja. Aja... Po më pëthon që që kishë ban boost. Në sezon ditë jenë kom ata dhe jenë kom... Shumë e se të përse dje forë, në shka në të dash me ba. Aja është njeri shumë pozitiv. Mos se ofendo, se për diçkat. Mos ofendova ti? Jo, pa, e kam shoqe. Po e ki beti shoqe? Mos i kanë shkollë me ta. E kam shoqe. Po se ki, pa shkollë. E kam shoqe. Po edhe unë e shoqe, kam shkollin e kam. Po, po. E, po, po, për da. Tash, me heqë që së mon. Mujtë dinë jo me lujtë. Po do ne? Sa ke lujta? Jo, valion e lujtë e dinë me to. Po shumë personit tash. Mujtë dinë jo me lujtë. Unë e kam pa e me... E kam pa të lujt me lëzimin, me mërgimin, me aqat albën. Ju kam gjujt sa herën e, po se dinu në kush janë. Në TikTok që tash kum qilu... Te tash sa për i thej ka bu si goma e autistime. Po, anë mune veç për jabë për jabë që shu bau e... Qa që... I tash i ka bon bu si ato goma ta e më të dejzit, që ta u dijë. Ja, shumë personi mirë, shumë që ke dashë ma zonit me atë lajtë. Di që u pa të konë me një djollë, që ka po sam... Po, e Shqipnijës. Po. Po, me atë... Fredja, që pa të imi. Eriesa, ko e di që pa të bëjmi? Di që me to u konë lidhe. Me konë? Që u konë, it's my love. Mos se përmena të cakë se... Ha? Tash është nda me po. Po, no, po të kanë zi që o konë, jo që ka është. Tash është nga me ta edhe, nda është e shef. Edhe, aja kanë shtruat kaj këndari, ja, jo. Ha? Nda është nuk ka shef mja për mene. Që e edhe se mes. O, mirë se e edhe. A më të ka me nejtë me ato në i dita... Në gjësha kam plet loja këtu me. Sjellë që me për e dashme mos, nuk diskutu. E këm po ka pos një parqere turt, kështu. Si babe, ako. Aja është ka bërtitën, e ki marrën kështu me si me dashni që sësht aja që bërtet kështu se e merë seriosisht. E që si duhet shpijës një. A këtu më kam në? Në sezon 2 të bashkë jemi kam. A, tash të që tash këtu më kam. Sezon 2 jemi kam. Po të mërgjume. Vallaj, isha kam bete pa një ke... Po, në këllëdoj, isha pa një me shumë pa gjumë për në e kërë. Isha shtrinë, a di ishtë të në të ra. E veç kërë a ka vëmë, iu, këta është ku im shumë, ku dikon, ku qiri, ku njëm, o, zëtë ti madhë. Ishmi në diskotek në Zicër edhe, në pritë ishmi me shku në Banajës, piciri, dhe në Bazel, 100 km. E shka bojna, hajde bojna, shërë, na qëjmë më bërk, atë na të flejnë arahat. Dënë, kërë nga zënë policia. Pëp, tramë bërë, shku. Edhe rau me fletë, kërë një shme, në sa banë më gjithë, vrra krak dirë, të shku, i në mërë e bërë të fletë. Kërë në shumë e bërë, sa. Hajde se të shta jeni të lirë, se s'kini bo kur gjohë, veç s'kini bo dësejnë e gabimi, me tha e kini thi ligjen. Në shku me fletë një natë për qef. Në arë me të motorë në së katër orë.